Jemi në vigjiljet Pashkëve ortodokse dhe në këto momente në Tiranë po zhvillohet marshimi klerikëve me epitafin nga katedralja Ngjallja e Krishtit drejt sheshit Nën Tereza. Këtë marshim po e ndjek kolegja jonë Juli Ristani. Përshëndetje Juli, si po pritet Pashka ortodokse? Përshëndetje Genta, përshëndetje Ilir, rreth 300 milion besimtar ortodoks në të gjithë botën po kremtojnë Pashkët apo Ringjalljen e Jezu Krishtit. Është një javë e shenjtë, një javë mbushur me imitim apo improvizim të ditëve të fundit të Jezu Krishtit, birit të vetëm të Perëndisë që u sakrifikua për mëkatet e njerëzimit. Fillon me të enjtën me darkën e fundit të Jezu Krishtit dhe dishepujve të tij, vazhdon me të premten e zezë dhe në fakt ndalemi tek e premtja e zezë. Është procesioni i epitafit që po ndodh aktualisht, janë dhjetra besimtar të gjitha moshave të cilët po përshkojnë atë të që quhet udhëtimi i kryqit të Jezu Krishtit. Nisi në katedralin Ngjallja e Krishtit dhe po vazhdoj më saktë rreth sheshit Skënderbej për të kthyer përsëri në katedrale. Është e premte zezë sot dhe besimtarët në një farë mënyre kujtojnë ato sakrificat në kryq të Jezu Krishtit. Për të kulmuar më pas kjo fest, kujdes, jemi duke ndjekur live, për të kulmuar kjo fest me ditën e diel me bashkimin e të gjithë besimtarve në për familjet e tyre. Janë ritualet të tëra që ndiqen përgjatë kësa jave të shenjë. Unë do të sillja në vëmendjen e dëgjuesve dhe shikuesve tanë të nderuar, se mesazhin e arkipeshkëvit të Tiranës, Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë, Zotit Jan Ollatos, i cili tha se dhimbja dhe gëzimi e bashkëshoqërojnë njeriu në rrugën e tij. Është procesioni që është drejt fundit dhe me një urim siç urojnë besimtarët ortodoks, Krishti u ngjall, vërtet u ngjall e mbyllin këtë lidhje.